Para se të ndisht një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Aktori turk Taner Olmez pritet që së shpejti të bëhet baba për herë të parë. Ai dhe bashkëshortja e tij thuat se së shpejti do të bëhen prindër pasi aktoreja është në pritje të ëmbël. Vetë çifti nuk i kanë konfirmuar ende lajmin dhe kanë heshtur përballë lajmeve të shpërndara me shpejtësi në media turke. Kujtojmë që çifti i dha fund beqarisë në muajin qershor. Ata i thanë po njëri tjetrit në një ceremoni të thjesht me pak të ftuar të mbajtur në Kamber Burgaz. Taner u bë i njohur në shumë vende të botës me rolin e tij si Ali Vefa në serialin Doktori i Mrekullive, i cili u transmetua edhe në Shqipëri dhe Kosovë dhe pati shikueshmëri të jetë të lartë.